Tërheku, tërheku! Aj, ju vzunën! Tërheku, tërheku! Hajde më shpejt. Më shpejt, më shpejt. Tërheku të mbrapa. Mbrapa! Tërheku, hajde. Mos shkoni më natje, mos shkoni. Të shkoni më tash, go shkon. Zihet shkoni. O ta shamijën, në gjun ashtu. Jo. Shtritësh me dal aty. Mu shtri. Kesh nelte ti më komando më ra poshtë. S'bo zhurëm. Ma s'ku më hande jetë. Po s'bo zhurëm tash. Po. Shtriju aty. Qashtu, e tash shtriju. Qashtu, shtriju dhe ti. Shtriju dhe ti atje poshtë, ma mbrapa. Ashtu, merre mas gurit, qashtu pozicioni. Edhe ti shtriju, e unë çka tu, shtriju. Jam komandant. Komandant, komandant, du, ko komandant? Që komandant. Ku e ki zavendësi? Qa? Unë. Hajde ti qëtu. Hajde qëtu. Qëtu, që me nërë. Qëtu. Hajde ti ko. Hajde thikën. Shtriju. Kemi bo tërhjekjen në vijën rezervë, tërhjekjen taktike. Shtriju bre shpirt. Po ki tjetë, kuririn të. Kuririn? Se ke caktu, a? Ju, disa prej jush, fortifikohen me njëherë, derisa pushkomitrolozi rrinë këtu kujdestar. Hec, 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 i ta shpejt! Po. Ata tërhjekën, ka dalë! Që këto kala që kemi drejt, krenor. Ko kala, qashtu, qashtu, shumë bukur. Pa tani. Ko kala, ta kuptosh që të. Jep një armë të aty në sofë, që keni marrë, edhe keni një. Shpejt, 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 shpejt.